Erdi ora ezoti. Erdi ora ezoti. Soti este ne. Soti este ne. Erdi ora ezoti. Christi ungial. Christi ungial. Një 1992, 2022, vit jubilar për kishën ortodoksa autoqefale të Shqipërisë. 30 vjet nga ringritja e kishës sonë me zgjedhjen më 24 qershor 1992 e profesor doktor Anastasit, kryepiskop të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë. Mesazhi qendror i kishës së shenjtë ortodokse do të bëhej boshti i një pune titanike për ringritjen nga themelet të kishës ortodokse në Shqipëri. Një herazi do të cilësohej si mrekullia që vërtetoi mesazhin Krishti ungjall. Jemi tek kisha ungjëllëzimit. Secili prej besimtarve të vjetër të Tiranës në këtë kish ka kujtime, si për para viteve 90, ashtu edhe pas viteve 90. Ndodhem në kishën e ungjëllëzimit, këtu në rrugën e Kavajës në Tiranë, së bashku me zonjën Joana Bagaviki. Në fakt, emri i saj i fëminis është Tatiana dhe është e pagëzuar me emrin Joana. Por, si është lidhur Johana me besimin? Shqipëria ka një histori ndryshe nga vendet e tjera. I vetmi vend ateist në botë, që nuk lejohesh fare besimi. Zonja Johana, si jeni lidhur me besimin? Përshëndetje. Në kujtimet e ershme që unë kam, dua të falenderoj gjyshen time Varvarën, që më merte për dore dhe më çonte në kish. Dhe mbaj mend që ishte java e madhe, sepse ashtu e vogël si qisha më ngrinte që të puthnja epitafin. Dhe mbaj mend atë që më jepte kisha një dashuri të papar. Pastaj, mbrapa, më vonë u ashpresuam pak situata me kishën, nuk na linin, më kupton. Mbaj mend, mbas shumë vitesh, kur unë u martova, fati im ishte që rash dhe në një familje ortodokse të krishterë të mrekullueshme, dhe mamaja e buritim, që ishte ortodokse e Mirfield, më mësoj shumë gjëra. Kishat ishin të mbyllura, e besonte, dhe çfarë ishin misteret që duheshin bërë kurorën, ajo arriti i bëri dhe në shtëpi, jo për mua, për pjesëtarët e tjerë të familjes. Unë ndërkohë kisha ngelur e papagëzuar akoma, por në mbaj mend një gjë, do me thënë, ke shtëpia e tim shoqi, ishte një besim jashtë nëse i madhë, në mbaj mend dhe dua ta lidh tamam me pjesën e Biblës, ke dhjata e vjetër, kur Zoti thotë që shkon për të Gomorën dhe Sodomën, që don ta thotë qofsa ti, thotë do ketë kaq besimtar, jo thonë, dhe një besimtar të gjej, nuk do ta shkatërroj qytetin. Dhe këtu këneve, ishte besimi aq i madh, besimi i fshehur që ekzistonte me ikonat, dhe ne në shtëpi kishim dy ikona shumë të bukura, dhe në kryesoret që ishin në ditët e kremte, ne ndisnim qirinjt. Pra, zjari, tradita, ortodoksia, nuk u fshia asnjëherë nga zëmra tona, nga ne i bënim në fshetësi, deri në momentin që erdi dita e shumë pritur, a i zjarë duhet të shpërthente se ishte brënda nesh dhe që u hapën kishat. Sigurisht këto janë kujtime shkurt, sepse ju brënda vetes keni edhe kujtime të tjera të atyre viteve, të cilat me sa kemi biseduar së bashku, prandaj edhe jeni eftuar në këtë intervist, konkluzioni është që me dërtet besimi jeton të brënda popullit. Por, si shpjegohet që njerës të cilat janë rritur në familje ateiste, janë edukuar edhe në shkolla ateiste të periudhës së para 90-s, ku
Njerëzit që besonin dhe priftërinjt ishin pjesa më ignorante e popullsisë dhe transmetonin ignorancë në popull, filluan të besonin dhe brenda vetes së tyre besonin. Dhe ndoshta kanë krijuar dhe lidhje me besimin në atë periudhë. Dhe pastaj pas viteve 90, si vazhdoi lidhja jote me besimin? Cila ishte Tatjana në kohën e hapjes së kishave, se ju në atë periudhë pastaj u pagzuat apo jo? Si ishte momenti i pagzimit? Si kishit ndjenjat e brendshme? Mendimet e tua të brendshme në ato momentet e pagëzimit, kush ju pagëzoi, pra si u lidhët ju me tempullin, me kishën, kur ajo hapi dyert? Mbaj mend, para se të hapishin kishat, kur ishim në punë, kisha një të shoqe që mbanin kryqin e qafë, sigurisht fshehurazi. Dhe rastësisht ja pash, nuk e di çfarë force, si të rritë forca e kryqit. Them që aty duhet ishte një qikë nga e qikë, një qikë nga e qikë, më shpërthej o besimi, nuk e di, më lindi një dashuria që mave, sa nuk di ta shpjegoj, si kur merdi Zotit brënda vetës time. Dhe me hapjen e kishave, kujtimi që më më kangelur shumë i bukur, ishte një ditë e nxehtë vere, ta mam nuk e mbaj mend se korik, se kusht, dhe vi për të ndezë urqeri në kishë. Në momentin që vi ndes Jerin mbaroj, dëgjoj njerëz që lëviznin që po thoshin, çfarë ka i thash? Po vjen kur episkopi than. Dhe disa nga ata dhe puçanin nga gëzimi. Me thënë të drejtën, unë se kuptova, sepse nuk e dija deri në atë moment me shumë sinqeritetem çfarë ishte në gradat e kishës. Po shikoja njerëz duke qarë që e pritën. Edhe kryepiskopi e bekoi kishën dhe them faleminderit Zotit, ishte një bekim dhe për mua që qëllova rastësisht në atë kishë atë ditë. Ishte kisha ungjëllëzimit apo jo? Kisha ungjëllëzimit, po, po. Jo si tani, nuk diskutohet. Pastaj mbrapa në Pashkën e parë që erdhim, pa i mend që ushtruan pllakat, erdhën në shandanet që u vun, që u montuan gjatë javës së madhe që dhe kisha shkëlqeu, sigurisht ishte kisha e Krishtit të shkëlqente. Atë ditë morët bekimin e kryepiskopit, çfarë mban mend nga ajo ditë? Sepse le të themi janë 30 vjet nga ringritja e kishës kanonikisht. Sigurisht bekimin e kryepiskopit e morëm, na e dha të gjithëve. Dhe akoma më kanë gelur e gjallë ai bekim që në ai moment. Si vazhdoj më tej, jeta jote me kishën. Juve keni vite që jeni edhe antare grupit të grave. Kur jeni lidhur me grupin e grave? Pra, jeta jote me kishën si vazhdoj, me shërbesat që kryeshin në kishë? Jeta në kishë vazhdoj rjetëshëm, atë aqë nevoj që ne kishim që ishte një mbyllje totale prej kaq vitesh, dhe me zi prisnim që të vinte e dela dhe të vinim në kishë. Duke mësuar misteret e kishës, vasha vasha, nuk di në mazja, unë nuk dija. U pagzova sigurisht me papa Gatjan në ato fillimet e para fare, me të dy fëmijët në një ditë. Pasaj vazhdoam regullisht kungimin që mernim, katekizmin, dhe më vonë u bëra dhe antare e grave rreth vitit 1996-97. Faleminderit Zotit dhe për këtë, ishte një eksperiencë e mrekullueshme të punoje, të ndaje dashurinë me tjerët. Kam punuar me ndihmat, kam vizituar burgjet, dhe aty ishte një eksperiencë më vete. Kemi vizituar familjet që kishin nevoj, njerës të sëmur, pleqt të braktisurit. Zotim dha një, dhe kur shikoja këta njerës që ishin dhe, si të thuash, thosha Zotit, faleminderit që nga me privilegjuar. Do një kujtim të veçantë, në lidhje me të kremtet e mëdha, të kremtet zotërore të kishës, Pashkë, Krishtlindje, e të tjera, në të cilat ti ke qenë pjesë e aktivitetit të grave. Të punosh
në kishë është mrekullueshme. Të japish kontributin tënd është një mrekulli. Dhe të japish me kënaqësi. Kujtime ka shumë, me thënë drejtën. Kujtimet e burgut, unë nuk do t'i haroj kurrë, kur shkonim që bëheshe katekizmi, ato gratë që na prisnin, mund të them të etura, për të dëgjuar fjallën e Zotit, që uleshim aty dhe kënaqeshin. Dhe një dy u pagzuan, unë u bëra kumbare njërës nga evangjelis e një të burgosure, tefta u bëj një të burgosur e tjetër dhe mbaj mend që mbas 3-4 muajsh ato u liruan. Zoti shumë i madh. Kujtimet kanë shumë vlerë. Një kujtim tjetër është vajtja në Shkodër, takimi me atë Aleksandrin dhe nisëm rrugën për në shtëpiat që ishin të ngujuar, ligjet e veriut që ishin vllabrasja, akmarja, më kupton, kemi bërë një punë shumë të madhe me atë Aleksandrin, në çdo shtëpi që shkonim për të ndaluar vllabrasjen, sepse ishte një diçka shumë e keqe. Aty ishte një familje, nuk do të haroj, me shumë fëmijë, që ato kishin lindur në ngujim, dhe vajza ishte për 20 vjeç dhe ato ishin prapë në ngujim, nuk dilnin dot nga frika e vrasjes. Ndoshta ajo vrasje ke vajzat se sa ke çunat, sepse janë ca rregulla që vajzat nuk i vrasin. Por gjithë familja ishte në ngujim. Dhe me faljen e gjakrave, lumturia e tyre që dolën nga ngujimi dhe panë si thuasht, ishte shumë e madhe. Le të vazhdojmë me temën e kujtimeve. Na intereson jo mua vetëm, por edhe dëgjuesve. Kujtimet janë të bukura sepse kujtimet kanë mesazhe brenda vetes. Dua të kujtoj edhe diçka që më ka ngelur në mendje. Kur ndiqnim burgun dhe njëkohësisht njerëzit që ndihmonin jashtë burgut. Ishte një familje jashtë burgut, një gjyshe që riste 3 fëmijë të jetiv sepse i kishin vrarë vajzën dhe dhëndrin. Dhe kur shkova të ndjek burgun, qëllova që brenda në burg ishte vrasja e kësaj familje. Kemi shkuar dhe në Shkodër, që ishin fëmijët në jetimoren e Shkodrës. Me thënë drejtën fillimisht kur e mora vesh se kjo gjyshe më dhimbste shumë ato 3 fëmijë të mrekullueshëm që kishte, që poriste. Dhe kur shkova në burg që njofta vrasin që ajo e kishte marrë në shtëpi për ta mbajtur dhe ajo kur i tha që s'mund të mbaj më, ajo i ktheu pushkën i vrau vajzën dhe djalin. Unë domethënë nuk do të haroj atë kohë që si të sillesha me këtë të burgut. Megjithatë Zoti t'i jep shumë forcë. Dashuria është shumë e madhe. Kur shkova në Shkodër që pash fëmijët e saj në jetimore që dhe kjo kishte lënë fëmijët e fala, dash jo, duhet dhe kësaj tip, edhe kë ka nevoj. Gaboj për momentin, gaboj sepse ishte pa shpi, pa gjë, por la fëmijët e vetje tim duke ndëjtu në burg. Joana, le të kalojmë më tej, në qofë se keni ndonjë kujtim tjetër në jetën tuaj aktive pran kishës, sepse mbaj mend edhe te kisha shumë prokopit keni qenë aktive. Pa tjetër, aktive jam munduar të jem maksimalisht. Jo vetëm në kishën e Shëmprokopit, këtu në katedrale, jashtë Tiranës, në Shëmblashje kemi vajtur shumë, dhe në shumë e shumë kishat të Shqipërisë dhe në shumë manastire dhe jashtë vendit, që kemi marë një qetësi shpirtërore dhe një edukat dhe një mbushje shpirtërore të papar, faleminderit Zotit. Joana, keni parë kishën e Ungjëllëzimit që jemi tani, po bëjmë këtë intervist në fillimet e saj, atëre kur u prish parketi i klubit sportiv, sepse kisha ishte kthyer në klub sportiv, dhe u bë ikonostasi. Keni parë shëmblashin për para ndërtimit? Po. Keni parë edhe kishat të tjera të Shqipërisë? Si ishin dhe si janë? Të gjitha kishat dhe manastiret pothuajse ishin të shkatëruara, në ato që unë të paktën kam parë, sepse kam lëvizur. Ishin si ndërtesa, ndërsa brenda nuk ekzistonte asnjë gjë. Lutjet tona ndaj Zotit
u përkthyen në mbërritjen e njeriu që mbante brenda vetes frymën e dashurisë. Atë frymë që mbase për 40 vjet e mbajtëm të ndrydhure të fshehur brenda nesh. Ardhja kryepiskopit Anastas kur orzoi ëndrrën e çdo besimtari, sepse tek ai gjetëm dashurinë, urtësinë, shpresën, durimin, thjeshtësinë, përkushtimin, faljen dhe bëri që kjo bashkësi të mblidhej e të formoj në emër të tyre. Që të flasësh për fort lumturin e ti kryepiskopin, ton Anastas, është bekim e urat nga Perëndia jonë. Thënë kjo që nga dita e mbëritjes së ti në Shqipëri. Ishte koha kur besimtarët ortodoks në Shqipëri ende nuk ishin kryebarion e tyre, që do t'ju dhishte në frymën shpirtërore. Ishte koha kur për 40 vjet Shqipëria e ndalonte besimin, koha kur Shqipëria prekte të razira të mëdha ekonomike, sociale, politike. Të gjithë së bashku e din fort mirë sa të vështira ishin vitet, para, por dhe pas demokracisë, por më të vështire kishim ne, besimtarët ortodoks, sepse na mungonte frymëzimi, qetësia apo prehja shpirtërore që mund dhe duhet të gjenim brenda kulteve tona fetare. Megjithse e mbajtëm të ndezur llambadat e shpresës dhe dashurisë ndaj Zotit për 40 vjet fshehurazi, e me frikë përsekutimi kishtë ardhur koha që këtë zjarë besimi ta shprehnin apur e me nga zëllim dashurie. Fort lumëtëria e ti punoj pa u lodhur për 3 dekada, përritjen e besimit ndaj Zotit, përritjen e frymës dashurisë, për ngritjen e figurës së grave, për përkushtimin dhe edukimin ndaj fëmijëve e të rinjve, për përkujdesjen ndaj të moshuarve, për vëmendjen ndaj të vobektëve, për punë të gjatë e të vazhdueshme në ngritjen e ringritjen e kishave tona, për gatishmërinë e treguar ndaj fenomeneve të vështira në Shqipëri nëpërmjet ndihmave humanitare e çdo sektor tjetër që lidhet me jetën e shoqërisë njerëzore. Kryepiskopi ynë është dhe mbetet frymëzimi i shpirtrave tan, me frymën e Zotit ton Jezu Krisht, për një jetë të mbushur me dashuri, durim e shpresë. Fjala e Zotit ton nëpërmjet ti zbut çdo shpirt njerëzor dhe bën që çdo besimtar të marë frymë Perëndie, si grua, si nëne besimtare, ndje që Zoti ynë Jezu Krisht bekoi gjithë jetën tona me kryebarion ton. Do të them dhe një shprehje që thot kryepiskopi. Në qoftë se ne jemi me Perëndin, kush do jetë kundra nesh? Të shumta i qofshin vitet, sillt nga mot bekimin e Perëndis ndër ne, i paqim uratëm edhe për shumë vite të tjera. Amin. Joana, është mirë që kujtojmë, sepse është një punë e madhe në këto 30 vite të ringritjes kanonike të Kishës Ortodokse Autokefale të Shqipërisë. Tani në fund u përqendrove shumë tek kryepiskopi, ndërkohë që kryepiskopi respekton shumë edhe punën e bashkëpunëtorëve. U përqendrova tek kryepiskopi se mendoj se kryepiskopi është dora e Perëndisë. Perëndia vuri dorën e ti të kjo kishe rënuar. U ndërtuan dhe u restauruan kisha e manastire dhe mbi të gjitha u ndërtuan kishezat brenda besimtarit. U krijuan komunitetet dhe kjo nuk është pak. Kur këta njerëz që vinin në komunitet e kishin etje dhe dashuri për Perëndin, ishin rritur në shkolla ateiste dhe jo vetëm kaq, pse të mos themi, edhe në familje që ishin ata, ishin familjet e atyre që luftonin besimin. Si të mos themi që kryepiskopi është dora e Perëndis, kjo është një mrekulli. Jam e bekuar edhe që pash veprën e Zotit me sytë e mi, pash kryepiskopin Anastas, që ne besimtarët themi me njëri tjetrin, është dora e Perëndis, dhe më bëri të denjë të shoh me sytë e mi mrekullit e Perëndis. Edhe shpesh i bëj vetes pyetjen. Si e arriti? Si arriti më bënda kaq pak vitesh të shikojmë këtë mrekulli? Si përgjigje të kësaj dua të sjell fjalën që thot kryepiskopi Anastas. Perëndia është dashuri.
Kjo është baza e të qenit të krishterë ortodoks. Edhe njerë përsëris urimet tona. Të shumta i qofshin vitet, sjellët nga mot bekimin e Perëndis ndër ne. I paqim uratën dhe shumë vitet të tjera. Amin. Sigurisht janë shumë vite dhe ne nuk kemi mundësi që gjitha jo pun të tregohet dhe ritregohet, sepse është edhe aftësia e personit për të folur dhe për të treguar. Ajo që është më e bukura në intervistën me Joanën, është se pikërisht në këtë kish, atje ku Joana takoi për herë të parë kryepiskopin, foli tashmë për kryepiskopin dhe për mrekullin që ka ndodhur, që jeton në kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, pikërisht në këtë vend ne kryem edhe intervistën. Unë nuk e dija këtë fakt, por është edhe kjo një mrekulli. Joana është e emocionuar dhe sigurisht emocionet të heqin nga mendja edhe shumë kujtime. Por do të vi momenti që do të kujtoj veprat të ndryshme, aktivitetet të ndryshme dhe këtu janë gjërat të bukra. Ndoshta në një takim tjetër. Joana, faleminderit. Është mirë të flasësh për të vërtetën dhe për të bukurën.